Në mëngjes të gjithëve, nisim të transmitim së bashku me një lajm të fundit. Prej 48 orësh situata në pikën kufitare të Kakavijës, por edhe Kapshticës vijon të jetë problematike, ku është shtuar fluksi i automjeteve për të kaluar drejt shtetit grek. Qytetarët raportojnë për rrafte të gjata të shkaktuara prej mbylljes së kufijve gjatë natës nga pala greke, si mas për perandalimin e përhapjes së koronavirusit. Por për më shumë informacion mbi këtë situatë, do të lidhemi në këtë moment në telefon me gazetaren Ira Londo. Ira, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Enxhi, mirëmëngjes zonja dhe zotërin. Është dramatike situata. Të paktën në radhët e gjata në Kakavi, tashmë po informojnë njerëzit, dëshmitarët sa pasagerit që ndodhen në këto momente në kufi, po dëshmojnë se ka filluar të rritet dhe tensioni dhe janë shfaqur dhe konfliktet e para, pas 28 orëve pritje në makina në një radhë pa fund, pas netve që kalojnë duke fjetur në për trotuaret e rrugës qendrore, tashmë sot në mëngjes autobuzat dhe taksit kanë filluar të lënë pasagerët mjaft lart pikës kufitare, si rjedhim ata arrin me këmbë duke marrë me vete gjithë plaçka, gjithë valizhet e tyre, dhe kështu arrin të marrin një radhë pak më parë se sa automjetet në pritje, çfarë ka shkaktuar indignatën e shoferëve dhe pasagerëve në makina, dhe kanë filluar sot orët e para të mëngjesit dhe konfliktet e para mes udhëtarëve. Policia shqiptare sipas dëshmive kalon her pas here, por nuk jep asnjë informacion, përveç se siç kanë filmuar madje në video, kalon 2-3 automjete nga pas, të cilët nuk dihet se kush janë dhe arrin parav. Problemi i ri që ka shfaqur nga kjo situatë tepër e vështirë është se formularët të cilët janë të detyruar pasagerët shqiptar të paraqesin në pikën kufitare greke skadojnë pas 24 orëve dhe formulari i ri duhet jetë plotësuar të paktën 24 orë pasi të janë nisur, që do të thotë se të gjithë sa ndodhen për një ditë të dy në kufi, tashmë duhet të plotësojnë formularet e reja për të paraqitur në pikën doganon në pikën kufitare greke, dhe madje të presin dhe 24 orë të kalojnë nga plotësimi i formularit të ri. Është një situatë absurde e cila nuk shpjegohet dot. Ndodhen fëmijë, familje të moshuar, prej orës nuk ka ujë, nuk ka asnjë pikë shitse afër në këto pika kufitare, ndërkohë që nuk ka as edhe një informacion në median greke ka marrë, është paraqitur lajmi, është përndar, po jo në përmasët e duhura për të shkaktuar një reagim nga qeveria greke, si dhe si pas të dhënave tona deri tani, nuk ka një ndërhyrje nga pala shqiptare për të ndryshuar diçka në këtë situatë dhe për të lejuar të paktën këto ditë kushti, të kalojnë të rikthehen në shtëpitë e tyre, të gjithë sa janë shtetasit shqiptarë të cilët janë banorë të përhershëm të Greqisë dhe duhet të rikthehen. Kjo është situata pak a shumë enxhi. Ira, të falenderoj për këtë pasqyrim të situatës, me të patur të tjera informacione apo reagime nga pala greke apo shqiptare, do të komunikojmë sërish. Ditë të mbarë, faleminderit. Ishim me gazetarin Ira Lo.